E keni menduar ndonjëherë se sa i lehtë do të ishte pasardhi nëse gjithçka do të ishte llogaritur? Manika, është pajisja që e bën këtë gjë të mundur. Falë teknologjisë më të fundit, Manika skanon produktin që ju zgjidhni dhe me anë të sensorëve llogarit vlerën e këtij produkti. Gjithashtu, ju ndihmon të gjeni produkte të ngjashme rreth jush. Por, jo vetëm kaq. Manikel ju rekomandon receta gatimi në bazë të produkteve të zgjedhura dhe ju drejton për ato produkte me anë të një harte të instaluar. Në këtë mënyrë, do t'i gjeni shumë herë më thjesht produktet që kërkoni. Doni të dëgjoni më tepër? Me Manikel nuk do të keni më nevojë të qëndroni në radhë për të paguar. Paguani lehtësisht me kartën tuaj të kreditit dhe puna u kryen. Manikel, pazari i shpejtë dhe më i lehtë se ku.